Flasim për luftën mes Izraelit dhe Hamasit, pritet sërish një mbledhje e Këshillit të Sigurimit gjatë orëve të pasditës, ndërkohë që nëpër media po flitet edhe se ka nisur një ofensivë toksore e Izraelit në Gaza, paralajmërime të forta nga Irani, Hezbollah duket se tashmë është përfshirë deri diku në luftime kundër Izraelit, por për gjitha këto do flasim në vijim, kam në lidhje të drejt për drejt gazetare nga Izraeli Atila Sonfalvi. Atila, faleminderit shumë që je me ne dhe na ndihmon në këto ditë të vështira për të kuptuar edhe më shumë çfarë po ndodh atje. Nderit për ftesën, nuk jam i sigurt nëse mund t'ju jap të gjitha përgjigjet, pasi situata është shumë komplekse. Jemi të përfshirë nga lufta. Ushtria izraelite po drejtohet për në Gaza në mënyrë të moderuar, me kujdes, dhe ka një lëvizje të shtuar të trupave ushtarake në Gaza. Sepse ushtria izraelite e di se çfarë duhet, se kur duhet të presë dhe se kur duhet të veprojë. Pra, ushtria izraelite ka hyrë në territorin e Gazës me trupat e saj toksore. Yes, usually we see an army getting into a territory. Zakonisht, kur një ushtri futet në një territor, we see a very këtë herë motion. Po shohim një lëvizje të ngadalt të ushtrisë izraelite, pasi Hamasi ka shumë baza të mbushura me municione dhe kjo mund të jetë e rrezikshme për ushtarët. Edhe pse ushtria është e përgatitur të përfshihet në luftime me terroristët në Gaza, ofensiva po ecën me një hap para dhe një hap mbrapa, ecë përpara dhe tërhiqur. Ushtria nuk ka hyrë thellë në Gaza. Ajo depërton gjatë natës dhe tërhiqet sërish gjatë ditës. Gjatë natës kemi avancim territorial, ndërsa gjatë ditës një tërheqje. Pra është një lëvizje komplekse, por është bërë posaçërisht për të ulur rrezikun në jetës së ushtarëve. E kuptoj. Çfarë ndodh me civilët, sepse ajo çfarë të gjithë kishin shqetësimin e një ofensive toksore të Izraelit, ishte pikrisht të përdorimi që mund t'i bëhej civilëve nga ana e Hamasit për t'i vendosur si mbrojtje njerëzore, apo për të qenë ata përballë ushtrisë në luftën në terren. Sa u takon civilëve në Gaza, ushtria izraelite u ka dhënë atyre shumë shanse. Siç mund ta shihni dhe ju, u desh pak kohë për përgatitjet e ushtrisë izraelite që të hyjë në Gaza, dhe gjatë kësaj kohe disa mijëra palestinezë u zhvendosën. Dhe kjo u mundsua nga Izraeli. Ne jemi të siguruar që sa më shumë civilë që të mos jenë përfshirë në luftë. Por fatkeqësisht Hamas u ka bërë thirrje civilëve që të qëndrojnë
Dhe nuk është një surprizë që trupat mbrojtëse izraelite publikuan pak ditë më parë planet e spitalit Al-Shifa, që bodrumet të cilit përdoren si bazë nga militantët e Hamasit. Pra, Hamasi po i përdor infrastrukturat si shkollat, spitalet apo komplekset të tjera për të mbrojtur. Kjo është arsyeja përse Izraeli është vonuar në ofensivën e tij, në mënyrë që të lërë kohën e duhur civilëve. Nuk mund të them se të gjithë u larguan. Shumë njerëz po qëndrojnë aty në kërcënimin e Hamasit. Por Izraeli po bën gjithçka që mundet që të shmangë dëmet anësore. Izraeli nuk po përpiqet të vrasë fëmijë. Ne po mundohemi ta shmangim këtë. Po mundohemi të shmangim çdo viktimë që është e pafajshme. Ne po përballemi me terroristët që masakruan popullsinë civile të Izraelit më 7 tetor. Por tani Hamasi po i përdor shtëpitë e civilëve për të vetë mbrojtur. E kuptoj, por vrasja e civilëve duket se është kthyer në një këmban alarmi. Madje duke kritikuar vazhdimisht Izraelin për këtë çështje. Mund të kthehet kjo në të kundërt të Izraelit, por edhe izraelitëve që jetojnë jashtë territorit të Izraelit, të cilët vazhdimisht janë objekt të sulmeve verbale, por jo vetëm. Janë disa fronte në të cilat duhet të luftojmë. Është fronti i brendshëm. Këtu në Izrael i vazhdojmë të strehohemi 1 ose 2 herë në ditë, ndërsa në frontin ndërkombëtar shohim parulla antisemite, tubime antisemite, sidomos në Evropë, ku këndohen parulla, ku brohoriten parulla kundër hebrejve, dhe madje edhe në Rusi e kemi parë këtë dukuri. Pra, situata është shumë komplekse. Izraeli po mundohet të mbrojtë gjithë hebrejnë kudo që ata ndodhen, por është e vështirë. Pra, ka sulme këtu, ka dhe sulme jashtë shtetit. Në Gaza, fatkeqësisht shumë njerëz kanë problemet humanitare. The automatic, how should I put it, instinct to go and help now those people in Gaza, right? Because we are fighting a war. Ne po luftojmë një luftë dhe po kujdesemi për qytetarët tanë. Dhe askush këtu në Izrael nuk do të shohë pamje nga lufta që po bëhet në Gaza. Nga ana tjetër është edhe presioni ndërkombëtar. The gates to Gaza in order to let necessary food, medicine. Misioni ndërkombëtar ka shkuar në Gaza për të ofruar ushqime, medikamente dhe ujë. Po, duket se Izraeli ka hapur edhe një front tjetër lufte tashmë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara me sekretarin e përgjithshëm por dhe zyrtarë të tjerë atje. Well, I would say that the Secretary General's speech
Do thoshe se fjalimi i sekretarit të përgjithshëm nuk u prit mirë në Izrael, përkundrazi u prit shumë keq, pasi pak javë pas masakrave që përjetoi Izraeli,